Kabineti i Sigurisë së Izraelit ka autorizuar kryeministrin Benjamin Netanyahu dhe ministrin e mbrojtjes që të vendosin se kur dhe si të hakmerren për një sulm vdekjeprurës me raketa, që Izraeli dhe SHBA thonë se u krye nga grupi militant shiit libanez Hezbollah. Ministrat u takuan në një seancë urgjente pas sulmit në lartësitë e Golanit të pushtuara nga Izraeli të shtunën në mbrëmje, ku vran 12 fëmijë dhe adoleshent nga komuniteti Druzh. Hezbollah u ka mohuar përgjegjësinë. Ky ishte incidenti më vdekjeprurës ndërkufitar në muajt e fundit të shkëmbimeve të zjarrit midis dy palëve. Sulmi ka rritur frikën se armiqësitë që kanë qenë relativisht të përmbajtura deri më tani mund të shkojnë në një luftë të përgjithshme. Qeveritë perëndimore po i kërkojnë Izraelit të tregojë përmbajtje në reagimin e tij. Shtëpia e Bardhë tha se kishte qenë në diskutime të vazhdueshme me homologët izraelit dhe libanez, që nga sulmi i tmerrshëm në fushën e lojës në qytetin Druzh të Majdal Shams. Ai tha se po punonte gjithashtu për një zgjidhje diplomatike përgjatë linjës blu, kufir jo zyrtar midis Izraelit dhe Libanit që do të jap fund të gjitha sulmeve një herë për gjithmonë. Të hënën në mëngjes, një sulm me dron izraelit jashtë qytetit libanez Shashra, rreth 6.5 kilometra nga kufiri izraelit, vrau dy persona, tha mbrojtja civile e Libanit. Sulmi është më shkatërruesi që ka goditur komunitetin Druzh, i cili ka jetuar në lartësitë e Golanit për shekuj. Ata janë pjesë e një grupi etnik dhe fetar arabisht folës me bazë në Liban, Siri, lartësitë Golan dhe në veri të Izraelit.